dhe për zhvillimet e orëve të fundit dhe brenda kampit të opozitës së bashkuar do të ndajmë në këto momente një bisedë në studio me sekretarin për çështjet ligjore pranë Partisë Demokratike, zoti Çlirim Gjata. Zoti Gjata, mirëmbrëma, mirë se riktheheni në studio na 2. Po, shumë shpejt, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ka patur zhvillime, në fakt, ka vetëm fare pak minuta që ka përfunduar një tjetër mbledhje e Këshillit Politik thirrur përsëri nga kryeministri Rama dhe ku Partia Demokratike mungoi edhe sot. Pas takimi duket se palët, pra Rama dhe opozita parlamentare e kanë gjetur emëruesin e përbashkët për votimin në kuvend të marrëveshjes së 5 qershorit në këmbim të ndryshimeve kushtetuese me cilat ju nuk bini dakord. A ndjeni të kapur në grack? Po jo, nuk është çështja të trajtojmë figurativisht, se po të hymë për të trajtuar Edi Ramën figurativisht, do rrim tër natën me figuracione, dhe duhet të rasim në ndim të gjithë këta prralltarët e famshëm, me Ezope, me La Fontaine, me gjithë, për çfarë mund të flasemi për Edi Ramën. Tani, qëndrojmë tek çështja. Së pari një herë, ka një marrëveshje, vazhdoj të them, ka një marrëveshje të firmosur nga të gjithë, edhe nga opozita jashtë parlamentare. Unë nuk e kuptoj se si mundet ke firmos marrëveshjen, ke rad dakord për rregullat e lojës, hajde shkojmë gjithë dhe pastaj thua, unë do bëj rregulla tjera. Me kë bëri marrëveshjen ai prat zot, me veten e vet. Po me veten e vet, se këta njerëz ajo Hajdari ishte që firmosi marrëveshjen. Atëherë si dreqin bëri marrëveshje tjetër me Edi Ramën? Pa erdhi firmosi njëri marrëveshje, këtu tani po bën një marrëveshje tjetër atje. Atëherë çfarë janë këta? Çfarë serioziteti kanë këta? Çfarë si thuash gatishmërie ose si mund të pritën gjëra të mira nga këta njerëz? Kush i beson sa të besueshëm janë? Përveç se mashtrues, mashtrues, mashtrues. Vetëm këtë term, meqense ishim te figuracionet, mund t'ju japim këtyre lloj njerëzve që firmosin këtu dhe pastaj thonë po bëjmë një marrëveshje. Mbetemi tek 24 orët e 24 orët e fundit. Zonjë tha dhe gazetaria juaj, edhe ato që i thon, jo vetëm Partia Demokratike, po që i thon të gjithë. Ndryshimet kushtetuese e para nuk bën masi kemi bërë një marrëveshje politike. Kemi një këshill politik i cili ka arritur ka bërë një marrëveshje 14 janar. Vetëm që të vendosë çështjet zgjedhore do trajtohen vetëm në këshillin politik dhe vetëm si të vendosë këshilli politik do të miratohen në parlament. Dakor, tani këto po dalin jashtë sa e thyen të marrëveshje. E dyta, kemi marrëveshjen e 5 qershorit. U mbyll çështja e reformës zgjedhore përsa i takon kodit zgjedhor, problemeve zgjedhore. Tani duhet miratohen parlament. Madje përkundrazi ka probleme kodi penal. Ka disa që duhen vendosur dispozita penale në shërbim që quhen si thuj derivate ose ndihmëse të procesit zgjedhor. S'ka ndërmend i marr ato ora më fare para çështë. Këto po themi te marrëveshja e 5 qershorit. Pra u mbyll historia tani që po e hap. Ti hap ndryshime kushtetuese. Një, ose beja ta ndalon se je një vit, më pak se një vit para zgjedhjeve. 2. Je pa gjykatë kushtetuese. 3. Je në kohë pandemie. 4. Ke një marrëveshje je në prag të zgjedhjeve. Dhe pe fundit po e bën në mënyrë të njëanshme, pa pyet Venecian, pa pyet shoqërinë, pa pyet qytetar shqiptar, pa u konsultu dhe pa u debatu fare. Vetëm sepse kjo të shpëton ty si Edi Ramë pushtetin tënd. Jo që nuk e shpëton, po ai nuk ka rrugë tjetër për të mbajtur pushtetin vetëm nëpërmjet ndryshimit kushtetues. Dhe këtu po i vin në ndihmë prikisht ato persona që kanë nënshkruar një herë marrëveshjen në këshillin politik. E marrim nga mbrëmja e djeshme, e nisim me një pyetje që ndoshta e kanë të gjithë në mendje, teksa dëgjojnë edhe lajmet e fundit me mbledhje urgjente të këshillit politik apo me marrëveshje mes Ramës dhe opozitës parlamentare. A është kjo zoti Gjata një formë presioni ndaj Partisë Demokratike? Lëre më këto se të çajmë kokën presionin e Edi Ramës. Partia Demokratike është parti 30 vjeçare, zonjë, ka shërm komunizmin e ka fut Shqipërinë NATO. Ka heq vizat dhe ja ka lënë me 5 kushte Edi Ramës për negociatat që kanë 15 tani. Tani, çështja ka fut vendin nga diktatura, ka fut në kapitalizëm liberal. Këtë ka bërë Partia Demokratike, pyesi presione, sa ka pas presione Partisë Demokratike, zonjë, janë vrarë që nga 91-shi, e deri po them 2000, sa ka qenë 5-ën, kur ka ndodhur aja, 2007, nuk e kujtoj tani. 37 persona e funksionarë, edhe me Azem Ajdarin, biles, me qenë se e doni. E nuk ka pyetur për presionet, e ka ekzistuar. Është e vetmja parti që nga 90-ta që ekziston në Evropën lindore. Asnjë parti që ka shëmur komunizmin 89-90-ën nuk ekziston më në Evropën lindore. Vetëm Partia Demokratike e Shqipërisë. Presionet e Edi Ramës. Tani, të kthehemi te çështja, ju lutem. Do të lutesha shumë për këtë. Të qëndrojmë te kjo. Problemi këtu është, Rama tha të mos bëj gabimet e skaluarës. Kush të mos bëj gabimet e skaluarës? Partia Demokratike, opozita bashkuar, apo Vaderpulli me komisionerin për zgjerimin në Bashkimin Evropian? Gjermania,
Shtetet e Bashkuara, aleatët tonë nuk duhet të bëjnë gabime? Kush i tha Edi Ramës që po ndryshove kushtetutën, do bllokosh negociatat, s'ka negociata për Shqipërinë? Jemi dakord, kush po i bën gabimet? Pra, ne, imagjinoni, ne, si thuash, pezulluam krizën, ram dakord, të vendosim një paqe, të pezullojmë krizën, se ka qenë një krizë shumë e rëndë, me protesta, me gjitha çka ka ndodhur, ram edhe për shkak të shumë ngjarjeve që ndodhen në këtë vend, por mbi të gjitha për shkak të hapjes së negociatave, sa Shqipëria e para, pastaj vim ne. Për shkak të hapjes së negociatave, pezulluam krizën. Edi Rama firmose marrveshjen, tani hajde shkojmë zgjedhje, Edi Rama rihapi krizën. Tash janë ndërkombëtarët ata që i thanë që ti po bllokon Shqipërinë për negociatat. Kush po i bën gabime këtu? Pare. Lëreni propagandën Edi Ramës. Edi Rama thash qeverisja ti është e shkatruar, vetëm Borika, vetëm Boria i punon. Atëherë më lejoni të jem më konkrete. Në të gjitha intervistat edhe me eksponent Partisë Demokratike në studio apo edhe në studio të tjera televizive, deri tani duket sikur ju keni një lloj sigurie dhe qetësie, madje nuk shqetësoheni as për zgjedhjet nëse bëhen nesër. Apo pas një viti, me mendimin se ato i keni të fituara, por parë edhe në dritën e këtyre zhvillimeve të fundit, kur ndryshimet kushtetuese që po përgatiten, që të shkojnë në seancë me votat e opozitës parlamentare, sa e cënojnë vërtet këtë siguri dhe më kryesorja, çfarë ju e jep këtë siguri kur në fakt ka një lloj frike nëse hiqen koalicionet? Nuk është çështja e frikës, ne po qëndrojmë tek parimet. Edhe njëherë, përveç të gjitha të tjera, si po t'i rendisim shkon shumë gjatë, vetë Edi Rama doli e deklaroi që unë jam i humbur, këta kanë fituar zgjedhjet. Prandaj po ndryshoi kushtetutën si Putini apo si Chavez si Vaktit, vetëm për qëndruar në pushtet. Ose më kjo qëndruar jo gjanë se e di që nuk qëndron dot në pushtet, por çpaktën për ta qiu procesin zgjedhor në kaos, për të kriju anarki në mënyrë që mos spallet fitoria asnjërit. Këtë ka qëllim Edi Rama. Ktu problemi është që ne jemi të fituar. E tha vetëm firmosi marrveshjen e pasë si është situata, pasë si se ku po shkon, do të thotë të ndryshoj kushtetutën, që të ndaloj koalicionet, sepse me koalicione, do të thonë mënyra se si është trajtohet vota me koalicione, këta mzhysin poshtë më poshtë, thellë më thellë në grop e humbjes. Mi po Edi Ramës nuk i shkon njëri për koalicion, se ka 4 vjet që qeveris vetëm, e që vje dhe që shkatron e s'le gjë pa bërë, nuk hyn njëri të dëmtoj politikisht vetën të hyn koalicion me Edi Ramën. Prandaj po kërkon të ndaloj koalicionet. Si të vetmen mundësi që shikon ai, se nuk e ka as këtë mundësi, po që shikon ai për ta shkruar. Dhe është gati të hedhë ndër kushtetutën, të hedhë ndër gjithçka për pushtetin e tij. Po pse mendoni ju? Ai ishin ndërkombëtarët që na kritikuan ne për çështjet e mandateve, protestave apo zgjedhjeve ku diun gjëra të tilla. Në gjithë ka qenë shumë e diskutueshme. Po pse tani këta ndërkombëtar pa pritur shkelën mbi sovranitetin e Shqipërisë kur i kthehen Edi Ramës? Ti i thonë, po do blokosh negociatat e Shqipërisë. Pra këtë nuk e shikon Edi Rama dhe ato rongjo bongjot që i shkojnë mrapa atje që kanë firmosur njëherë. Këto nuk quhet kjo. Pra ne po them që këtë i ne jemi në këto situata. Ne vum paqen, sot po vum paqen politike në këtë vend. Të shkojmë në zgjedhje me këtë rregull, morëm garancitë minimaliste për zgjedhje, se s'kemi marrë gjë të madhe dhe nga marrveshja e 5 qershorit. Tash Rama si tha, më dëgjoni pak. Si tha Rama, ndryshimet kushtetuese nuk e prekin marrveshjen e 5 qershorit. Unë do ta votoj thënë marrveshjen e 5 qershorit, thoshte s'kisha votat, tani doli që i ka votat. Do ta votoj thënë marrveshjen e 5 qershorit ashtu siç është. Dhe ndryshimet kushtetuese nuk e prekin. Dakor. Po pse doli sot ata ndryshimet kushtetuese? Patjetër do na çojë ndryshimet, po ne kemi ditë këtë më. Dhe e kthen tër kodin nga e para si do vet pastaj. Atë çka kuptimi ka që u bë këshilli politik, që ne vum paqe politike? Dhe ju tham këtyre ndërkombëtarëve, se ja kemi thënë që në 17-ën, me këtë njeri nuk komunikohet më zotri. Sa më shumë toleranca ti bëni, aq më keq do jetë për Shqipërinë dhe për vetë faktorin ndërkombëtar. Për çështjen e stabilitetit që ata duan ta ruajnë kaq shumë në Shqipëri dhe në rajon. Tani ata kanë mësuar mësimin, e morën leksionin. Deklaratat që kanë bërë faktorin ndërkombëtar kohët e fundit, për raport me Edi Ramën, tregon që e kuptuan që nuk i bëhet më tolerancë. Do të ndalim vetëm pas pak tek ndërkombëtarët zoti Gjata. Këshilli politik që u mblodh sot pa praninë edhe njëherë të Partisë Demokratike, duket se i vuri gjërat në vijë për votimin e 30 korikut për ndryshimet kushtetuese. Ju e përmendët dhe madje edhe pse PD mungoi, ajo nuk u la jashtë retorikës së folësve pas takimit, duke akuzuar se pa çka se PD bën sikur bojkoton, në fakt e ka mbyllur këtë llogari me socialistët. Dhe ishte pikërisht zoti Murizi që me ironi tha se demokratët që bëjnë sikur çojnë emailë për këshillin dhe për datën e mbledhjes së tij,
Në fakt janë gjithë kohës bashkë me socialistët. Keni ndonjë koment për këtë akuzë? Po, të lutem, tash un pres gjëra shumë më serioze tani, është opozita, për... është opozita në parlament. Është ajo që votën njëtat kushte si opozita jashtë parlamentare. Po mbëni të përsërisë, ja kam thënë një herë, këto deputetët të opozitës parlamentare mund ngjajnë me ato emigrantët që martohen për letra. Kur shkojnë jashtë, martohen me pleqë, sa të bëjnë letrat dhe pastaj ndahen. Edhe këta kanë hyrë në parlament aty sa të bëjnë letrat e aty pensionit e këtyre gjërave. Do i ikë parlament, ku do jenë këta njerëz? Jam thoni, se s'kan parti, s'kan bazë. Ku do jenë këta në parlamentin që vjen? Pa, kupton dhe se që bëjnë që përgjësi e kanë, pa për tash, kërkoni mua të hyme me këta në debat. Dakor, lëmë opozitën parlamentare. Lëre që dhe thotë... Ndalemi të kryeministri Rama. Borit e Edi Ramës. Me një herë pas takimit, tha se Partia Demokratike nuk duhet përsëris gabimet e përhershme me bojkot, ne po bëjmë gabime... por të vijë dhe të bisedoj për çështje që ka ndërmend të ndryshoj. Përse nesër dhe pasnesër dhe jo sot? Më falë më i zonjë, firmosën 5 qëshorin. Po. Atëre, që kërkon më, që të bisedojmë, u firmos, po, u mbyllë qështja. A tha do të votoj 5 qëshorin si qështë, që kërkon të bisedojmë tjetër. U mbyllë i këshidi politikë, zori produktin e vetë. Pse ri hap ky me qështje tjera? Pse nuk i diskutoj gjatë 6 muive të këshidit politikë? Pse kur u kërkua në fillim, tha, nuk ka, tha, qeveri teknike zjedhet parakoshme dhe ndryshim sistemi. Ska, jo ska, po ska bisedime. S'pranoj të bisedoj, tha, për këtë. Sepse nuk ka një opozit kompakte në parlament. A, një minut, pra më rizoj. Është gjatë bisedimeve, pse doli Damian Gjiknuri kundër listave të hapura? Si është kërkuar në këshill politik, çështja listave të hapura, dhe ka deklaruar edhe në televizion, dy herë me dy deklarata. Një tek zala kongreseve dhe një në parlament. Që listat e hapura nuk sjellin asgjë, do rifusin kriminele, tjerë tjerë me radhë. Dakor jemi? Atëherë pse nuk i kërkoj këtu? U mbyll më ne e firmosëm atë. Çështja e këshillit politik, zoj. Ata mund të mlidhen dhe thonë u mblodhëm në këshillin politik. Ata mund të mblidhen 20 këshillë politik. Ata mund të shkojnë edhe te kafja Remës të mblidhen atje dhe thonë do ndryshojmë kushtetutën te kafja Remës. Këtë punë, po diun se çfarë emra, se çfarë gjëra është bëjnë, ata s'kan pikë vlere. Nuk kanë, ne kemi marrëveshje të njohur nga faktori ndërkombëtar. Dakor? Tash ai bën mbledhje, thotë mblodha unë kështu. Ai teket ulet edhe në mesnat atje. Mblidhet, hedhin fall aty. Tash ç'a të bëjmë? Ne duhet shkojmë pas tyre? Ja më kemi marrë vesh, është mbyllur historia. Ai thotë mblodha, thotë unë kishin politik. Pse s'erdhi për toja bogotoj, unë nuk e quaj. O sa herë mund të mblidhet, të mblidhet sa doj, s'ka pikë rëndësie, s'ka pikë vlere. Ne edhe një herë thash, ne mbyllëm krizën për shkuar në zgjedhje. Rama e hapi, ai duhet përgjigjet për këtë krizë. Se ku do e çojë vendin? Përfundimi dihet, bllokimi i Shqipërisë, izolimi sinkon në Veroqës, ka që është problem. Dakor, votohet në seancën e 30 korrikut, çfarë ndodh më pas, çfarë imbetet Partisë Demokratike? Aty ju kam thënë, ne aty do ta shohim pasaj gjërat vinë hap pas hapi. Ne jemi këtu ku jemi. Duam marrveshjen e 5 qëshorit, shkojmë me zgjedhje me këtë. Dakor? Tashi se çfarë bën Rama me ata shkretët ata që kanë martuar për letra, tashi çfarë them? Mirë, mbetemi tek ndërkombëtarët. Një zhvillim i ri sot ishte edhe deklarata e ambasadores amerikane. Në fare pak rreshta për pastërtinë e kandidatëve që parti duhet të zgjedhin duke mos hyer votuesit. Natyrisht aty nuk përmendeshin emra, por pasi reagimit Partisë Demokratike mohohet lajmi i publikuar nga disa media për kandidimin e gjyqtarit Gjingjoni. Sipas PD-s është një lajm i pavërtet, pasi propozimi nga një anëtar partie nuk nënkupton kandidim. Sa i vërtetë është zoti Gjata? Ky lajm për kandidimin e zotit të Gjoni dhe pse boria... pikërisht tani i duaj Partisë Demokratike dhe një lajm i tillë? Boria e Edi Ramës, o zonjë, janë boritë e Edi Ramës, i shkreti njëri, më kesë se ka ngellë, s'kam pa njëri të ka ngellë. As Ramiz Alia s'ka ngellë ka shkesë sa Edi Rama në 91-shin. Bol komunist ishte, bol ashtu ishte, në fund fundit, iku me dore, që lejoj zgjedhjet lira të nërshme, iku me dore, i vetëmi veprimi mirë që i bëri një tërë jetën e vetë. Që, bol krimi kështë e bërë. Pra më kesë se Ramiz Alia, i shkreti Edi Ramë ku ka ngellë, tash i meret, ka propozu Gjingjonin, ka bërë, imagino se ku ka të ndiset kryeministi, borit e kryeministri. A e sa patë dhe një reagim nga ambasadori amerikane? Atë më diskutojmë pak për deklaratën e zonjës Kim, ambasadora së qytetit bashkuara. Se kemi edhe një përshëndetje të marveshës nga sekretari i Departamentit Amerikanë të zoti Pompeo. Opton, por Rama thot jemi sovran, do të spysim ne për Amerikanë. Më zonjë, Haji Qamili, që ose e ke bërë, e ke prekon histori, thoshte, sa të kem kavaje në Shijakun, nuk pys për Prinz Vidin e për Anglezët e për kudion, për Gjermanët e Austriakët. Në 1913. Rama thot, sa të kem murrizin e Hajdarin, nuk pys për Shtetet e Bashkuara, për Bashkimin Evropian, për Vaderpulin e për Bundestagun. Mërëve të që ku jemi, këto janë për të, deklar, për të diskutuar. Për letër i lajme që sajon e di Rama. Atere, zonja Kim griti një problem shumë të rëndësishëm, edhe esencial e qështet politike shqiptare. Qështjen e vetingut në politikë. Po, kujtja drejtoj ajo atë? Pra, zotë, kush i futi kriminelet në parlament?
Kush e bëri ligjin, ai futi Edi Rama. Edhe Partia Demokratike kishte mundësinë të fuste kriminal parlament, se sistemi ishte njësoj për të dy. Po nuk ishte çështje sistemi, ishte çështje vullnetit politik. Kush futi kriminalet kryetar bashkie Roshin me shok. Po 15-2 persona që konstatoi kandidat për kryetar bashkie, Partia Demokratike i përjashtoi nga kandidatura dhe ja lën tavolinë Ramës, zgjedhjet vetëm se s'kishte kohë të zëvendësonte, vetëm që të mos fuste kriminal atje. E pra Rama mbajti Roshin me shok. Kush i futi kryetarët e bashkive në zgjedhjet monopartiake që s'kishte nevojë, si kishte të fituara. Dhe futi deri tani kanë dalë 10, edhe me kokën pjat duke thithur drog aty skandalet një pas një që ndodh me kryetarët e bashkive të Tiranës. Prandaj, kujt ja drejtoi Juri Kimte? Kush ka qenë shembull futjes së krimit në politikë, në sferat më të larta politike? Sa ka qenë Partia Socialiste? Edi Rama rilindje se jo Partia Socialiste, se nuk është krejt Partia Socialiste aty. Atëra ajo ja drejtoi kësaj. Pavarësisht se thot politika, se shohim çfarë ka ndodhur. Ndërsa sa i takon vetingut që ngre ajo, un po e filloj nga e para, kur filloi reforma në drejtësi, kam qenë një nga 100-2015 që i kam thënë, filloni vetingun nga politika, jo nga drejtësia, sepse do vazhdoi politika korruptore, do ngelim pa drejtësi. A ndodhi ashtu ku jemi? Ja shikon, jemi pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, me gjykata prokurorisë katër, me një spak që s'bën asgjë dhe Edi Ramën me enturazhin e vet kriminal në pushtet. Tani vi më vona, doli në 2018 në Partia Demokratike dhe bëri platformën e vetingut politik e arrëzoi Partia Socialiste, ishte pa djegur mandatet atëherë. Edhe tani Partia Demokratike ka hapur një, si thush, reform të re, një start të ri ose një, si thush, një gard të re brenda Partisë Demokratike, ku do propozohen një antar një vot të gjithë kandidaturët dhe do votohen me votim të fshehtë një antar një vot si primaret në perëndim, siç bën primaret brenda partisë. Atje. Dhe ka komisionet të cilat të gjithë kandidatët për deputet dhe kryetar bashkie do t'i nështrojnë vetingut brenda për brenda partisë. Lëre pastaj që do vi që kur t'vim pushtet që të ndërtojnë platformën tonë të vetingut në politikë dhe në ekonomi. Prandaj them, atë gjitha këto ambasada i di, dhe atë deklarata i ka. Sa i takon ati farlajmi që nxjerr Edi Rama, tani zonj, kuptohemi drejt, nga antarësia mund vi që farë do lloj propozimi. Dhe ne para mato do seleksionohen dhe do rishkojnë në votim të fshet një antar një vot. Në fund fundi shikoni në fund produktin kush do jenë 140 personat, apo kush do jenë 61 për deput, kandidat për deputet, apo 61 kandidatët për kryetar bashkije. Jo tani ka propozuar këtë Sajon Edi Rama për të mbuluar, ai gjithmonë këtë ka bërë. Dhe mbetet një lajm për të goditur opozitën për ta shoh. Duhet ti përgjigjet bashkimit evropian. Apo izolon Shqipërinë si Enver Hoxha, apo bllokon negociatat me ndryshimin kushtuese, apo jo. Kjo është pyetja 1 milion dollarë. Dhe përkundër të gjitha zhvillimeve të ditëve të fundit, apo edhe aksionit politik, meqense po flasim për ardhjen në pushtet, çfarë do të bëjë Partia Demokratike, zoti Gjata, duke filluar që nga nesër? Dhe kur them nga nesër, e kam fjalën për akte politike konkrete dhe jo fushat. Po pra, e keni fjalën për zgjedhjet ato votimi në 30 korrikut? Ja thash, në momentin jo, që ta shoh. Jo, përpos 30 korrikut, strategi... aksioni politik i opozitës bashkuar. Aksioni politik i opozitës bashkuar është fitoria e zgjedhjeve. Rama e nderuar zonjë do largohet me zgjedhje ose pa zgjedhje. Ndërsa opozita e bashkuar, Partia Demokratike do vinë pushtet vetëm me zgjedhje të lira të tashme. Me koalicione, pa koalicione, me listat hapura pjesërisht. Atë do ta shikojmë. Problemi është tek Shqipëria që duhet të hap negociatat. Ajo është tjetër problem. Mos ashtu. Unë po them, Rama do të ikë nga pushteti me zgjedhje ose pa zgjedhje. Ndërsa opozita apo shkurbati do vinë në pushtet vetëm me zgjedhje dhe me zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Çdo thot pa zgjedhje. Atë tash do ikë, do populli vet ka për ta nxjerrë për jashtë. Unë po them këtu në po flas në parim, që Rama do ikë nga pushteti, do ikë. Nuk ta pranojnë shqiptarët një Putin tjetër, nuk e kanë karakter kombi shqiptar këtë, të pranojnë një Enver Hoxha tjetër. Mirë, do të presim dhe do të shohim zhvillime interesante na presin nga të dy kampet. Faleminderit zoti Gjata. Jo, zhvillime do jenë politike normale. Interesante për gazetarin, po nuk e di është çështje e vlerësimit gazetaresk. Shohim si do të mbyllet kjo verë për të ndjekur më pas edhe vjeshtën politike. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve.